Po ti pse nuk janë mësim? Po mësimi s'ka filluar. Po pra Nilën ka filluar? Nimi shko se të bisedojmë në shtëpi. Mëngjes. Mëngjes. Kristina, urdhëro. Do shohësh një provë? Nuk kam kohë. Linda vllaj. Natën e mirë. Ke kohë që pret? Kam sa. Natën e mirë. Kocë feston liceon me korespondencë ti. Ri që rirohet e porta, merr dhe një diplomë. Diplomën ta kam lënë ty. Po më vjen tur nga shoqet. Aq më. O, bos kam bilet. Variantin. A unë e para ti e treta po asi. Opa. I ke zes. U tua gjaja. Mere. A i la kom shurit. Kush? Artani. Që nuk e pa në vetën këta Artani. E po, nuk është lëndër dhe shuria. Po ti e ke ka përgoja? Jo, qëne, nga kënga. A me shpa mirë dhe kjo Artani. Me dashuri. Fundja nuk umbe gjë djallësh. Të puthën kështu e të lëtë i këpak ti. Dhe nuk do bim as me as kush. Harim ishke të as ish harim do. E kapiten erdhe? E general, po kujton betejat? Ik more, shko habuk. Në urtra tua e general. E të martë e mjera të martë. Pse ka gjvonë? Ta një mbaroj ditë lindja. Ule, zërin, se flenë të tjerë. Vinde zorë ti kja më parë nga shokët. Po për nesër që si e pregatitur, nuk të vjen zorë. Kam suar. E di, kam parasysh notat që ke marë. Që faj kam unë? Jojo, fajn e kam unë që kam arruar se koha kur skuqesh e ka kaluar. Ti vetë më theshko? Po nuk e lam të kthesh kur te ke ty. Shpia nuk është tanë. Babi thosë se do ta thyej pasqyrën se thiri gjithë ditën para saj. E kush të tha ty? U grindën me mamën. E si e lam do ta thyejnë? Me të vërtetë tani, pse më rritet babi që thiri para pasqyrës? I ka i natë pasqyrët prandaj. Mos ka ty. Ikim se vajtë e vonë. Rrim dhe pak. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma.
Kush ishte? Kaq nevojshme e ke ta dish? E për gjë, po jam kurioz. Çka ai më shumë se unë? Asgjë. Vetëm se më do më shumë se ty. Mirisht nuk jam më 18 vjeç. Përvoja më ka mësuar që sapo të njohësh një vajzë, duhet më doje mos që brenda 48 orëve të bësh dashuri me një tjetër. Nuk habitem. Mirëmbrëma. Anila, e piu qumshin? Po, unë këtu kam qënë, apo e do ti më shumë? Më falë. Gjellën e kemë biso. Gjdo një drutë mira jartani. Pse? E pashë i brithë me një palo vajzë. E zeza, e kemi dhe në palatë. E qënë palatë i këtu? Po hynë, si nuk hynë. Kemi dhe ne vajzë të rritur. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të kërcej dhe unë? Hajde. Jo, jo, se do shje plumba. Sa mishit njojnë? Po unë gjithë ditën me këta merën. Betë me plumba? Vete me plumbë. Sa keqë. Përshëndesim. Mbledhemi në sallën e pedagogëve. Anila të lumtë. Dole shumë mirë. Përshëndetje mësuesa. Kishe plastik, emocion në poza. Faleminderit. Duket që ke punuar e ke dëgjuar Matilda. Po duhet të bësh akoma. Ja shiko këtu, zot e jona ajo është e përpër. Matilda, a mund të bisedojmë pak në dhomën time? Ne kemi vendosur një kriter për notën maksimale. Nuk desha ta thoja në sytë pedagogëve. Por ti, Matilda, më vjen keq që rëmbehesh nga simpatitë. Në qoftë se ti e quan simpati, vlerësimin e Anilës jo është më e mira. Unë nuk e thash këtë. Nuk e dëshoj. Se në fund të fundit të gjithë e dim që nota nuk të bën balerin. Po ashtu është, vërtet nuk të bën, por një tregus është. Ne vazhdimisht jemi ndeshu para presionit tënd për notën. Ky nuk është presion, kjo është një drejta ime. Sigurisht. Pedagogu është ai që vendos. Por mos nota maksimale që jepni vazhdimisht Anilës e dëmton atë. Kur është e merituar, përse ta dëmtoj? Nuk është e lehtë ta kuptosh këtë. Po dhe vështirë nuk është. Dëgjoj, Kristin. Vajzën e ke të talentuar. Sot mori 9, nesër merr 10 një lloj si Anila. Miropafshim. Po çfarë duhet bëjmë më tepër sipas Matildës? Të thash, sot fitoj ajo. Po le të mburret me notën, le t'i vëri edhe 12 po të doj. Ai që di se ku e ka vendin, qëndron gjithmonë drejt, nuk ka frikë. 21. 22. Po vjen gjysma e. 22 gjysëm, 23. 25. Profesori. Ulluni, jeni përgatitur për gjithë kapitullin? Po. Atëherë fillojmë. Me leje,
Unë kam vrarë dorën dhe nuk mund të shkruaj. Ashtu? Më vjen keq ti edhe nxënësi mirë. Po mirë dil atëra. Faleminderit. Pyetja e parë për dy grupet e shepërbashkët. Gjeni funksionin e limitit, kur x-i shkon në 2. Shpëtove? Shpëtove. Të takohemi sonde? Shkam sa më mirë. Duket se kënë takuar me papa. E Beno, që kemi? E sole dorën? E sola. E sa vetë ka shpëtu kjo dorë ime? Një që ratu nuk është shumë, a? Kjo dorë ajo të buzi këmba e kinezit pikë të kataria. I ka se më prezin këtë polikumbje. Miru pafshin. Miru pafshin. Sa simpatik ky Beni. Ha, si e ke dorën? Mirë. I thash edhe mamas dhe vemi nga Artani se ka vrar dorën. Ti blejmë edhe ndenjë komposta. Përse talesh? Unë po talem? E me kë. Me një djalë si ti që ka dhe një vajzë. Nuk po më fletë si shok. Pse si duhet flasë? Si ata shok të rinjë. Po unë nuk të ndroj ty me ta. Shku si që ke njësur kam frikë se do ndrosh. Fort. Fort, më fort Marisi. Më fort, ashtu. Kamën më mbrapa. Kujdes pa diomin, shpinën. Kokën, kokën më lartë. Kamën ana shpiruet. Sa ertë kam thënë kryesoria për një balerinë e shpirueta. Mirë, mirë. Vazhdo, vazhdo. Kamba, kujdes kamën në plie. Esë. Keq, shumë keq. Vazhdo. Vazhdo. Pse ule? Ulova. Qau. Nuk mundem. Qau, për them. Me punë. Vetë me punë do të dalësh e para. Nuk dua t'je me para. Ashtu? Atere lëre Anilin që t'dalë e para. Anila është me mirë se unë. Nuk dua t'a dëgjoj, as nga ti, as nga ndonjë tjetër që Anila është me mira. More vesh, fillo dhe njërë nga para. Mor lodhe me këto filozofi, e para, e para. Nuk Marisi, ktheu! Nuk dua t'je me para. Ktheu për them! Nuk dua. E para. Vetëm pa fjalimet gjata. Si pas traditës sonë të vitër, dy klasa tonë amike dhe të shpallin fituesit e muajt kaluar. Në olimpiadën e matematikës për klasën tonë, aji që grumbulloj më të i përpik ishte Artani. Bravo, Artan, bravo! Bravo, Artan, bravo, bravo! Po dora e thyër. Bravo, Artan, bravo! Iceberg, Artan, 6-7 i rinë në nuj, kurse një e 7-a sipër. Po, icebergët janë për jaku, i do të shkri një ditë. Bravo, bravo! Kurse unë do të shpall fituesin e klasës sonë, duke i bërë një pyetje klasës suaj. Ju lutem vajzat e baletit të mos tregojnë, a? Me mbishkrimin një talenti. Faleminderit. Orkestra vallëzimi lutem. Artani me Marisin kanë të drejtën e vallëzimit të nderit. Lutem. Thank you.
Unë prisje që të shpallesh e ti fituese. Pse? Po, nga që jam tifozit. Faleminderit. Edhe nga që ti je më e mira. Si balerin kuptohet. Do duhet marrë se fjalë të bukura? Fjalët merren ashtu si thuam se. Jo, se fjalët janë si bletët. Kanë edhe mjalt, kanë edhe thonë. Vjera, çfarë ke? Më duket se vonuam shumë. Ne tani jardëm. Është më mirë ti ke. Pse dola atëherë? Për ty dola. Vazhdo ta kërkosh Ulix, po s'është ajo. Po ti me kë po kërce? Me fat bardhën. Fat të kesh, po s'është ajo. Me kë po kërce në arta? Me Anilën? Jo, është Vera. Që bën kjo kom shimit me Verën? Si që shë, po kërcejnë. Se kam fjallën për shoqen e klasë, po pra të zëmës. Po unë nuk e di cilën ka në zëmë. Ta edhin të gjithë. Po atër pëse më pëtë mu. Kod me që e në shokë. Nuk e di. Shkove. Në tash më shkosh? Më tha. Po pëse shkove atër? Nuk ndashe nga shokët. Po njëre, diti se që bëhet sot? Qëfar bëhet sot? I pe gjitha të vajzë ati? Ku i kanë rojit ato apo vetëm mund që nga me mirë? Nuk më duhet me të tjerët mua. S'të vinë keqë si dhe shkëshu me motrën të ndë. Mbyllë, ule sër. Nuk dua ta mbyllë. Më vjen të ulëri. Të mbledhë gjithë Tiranën dhe ti them shikojni këtë njëri me dy fytyra. Unë kampioni e matematikës të i gjermanistës. Latë më lartë, faleminderit. Ska gjë. Ishte mbrëmje bukur. Të pëlqeu? Po, e bukur ishte. Në të vërtet, kur isha me sy mbyllur, doja të kërceja me ty, Anila, po ç'të gjet atë? S'ka gjë. Kur ecën e errësirë, nuk e gjen dot rrugën. Megjithse, nuk besoj të jam anuar shumë. Jo, para afër më kishe. Po në fund të gabove një hapë dhe shkove drejt berës. Edhe e bukur, po zonë, t'apër? Po, mirë kërcente. Alo? 25260 a jeni? Po. Kush jeni ju? Artani ndesha, një shoqe e klasës. Artan? Alo, Artan jam. Po ti kush je? Vera jam. Oh, Vjolca! Ç'kemi, si dukesh? Mirë je ti? Po, pse s'erdhe sot në shkollë? Ashtu, a? Përse më do? Të dua se je bebe. Do takohemi? Jo, jo, nuk na dha detyra, nuk na dha. Vetëm shpjegoj. Ajo ishte. E, na dha përsëritje gjithë kapitullit. Ashtu, a? Sa frikë paske nga babai. Qara hala vëti. E, po mirë, atëre të gjo. Në orën 6 të pres me gjithë kapitullin të teatri kuklave. Mirë, mirë. Do të marrë dhe fizikën me vete. Po ti ku shkon? E kam lënë konsultohem me Ilirin.
Kthehem shpejt, nuk vënohet. Ishesh. Kam pun. Ti s'kishe ndër mandilje. Tani më mbush mani. Kos shqetësosh, tek i liri ka vajtur. Ti e beson vërtet? Po telefoni që bjesh do dit. Mbase ka shoqe. Qose ka shoqe rrugësh. O me t'but, o birë, me t'but. Se me dru nuk t'nxjerr gjë. Dhe t'mbaroj shkollën një herë, pastaj i shohim me t'but apo me dru. Unë të thoja kur do të takohemi, ti më thoje përsëri gjithë kapitullin. Ç'pate? Babaj. Më pastaj. Mirë, ecë, mos ndalo. Mblidhe pra veten. Se mbledh dot. Ke dhe 100 metra rrugë përpara. Qetëso. Ma jep një libër mua. Babaj e di që unë do të shkoja tek Iliri. Unë jam një shoqja jote e klasës, ë? Mirë. Një shoqja ime e shkollës. Gëzoj. Konsultuam ca ushtrime të matematikës. Ti sigur the se do shkoje te Iliri? Bashkishin tani sapo u nda. Mua do më falni se më vajti vonë për në shtëpi. Miru pafshi. Kjo është ajo vajza poshës. Për kë e ke fjallë? Jemi në rrugë ndryshe ta kësha dhe një flakërim të rive që të nxirin sytë ziza. Lari kënjë është atë me mua dhe folë. Nërveshtë ato që të thashë. Duhet t'i apish fund historisë me atë vajzë. Nuk duhet të takosh më. E kupton? Nuk duhet të takoj më. Ti e burë. Mos premto kot. Jo. Nuk duhet të takoj. Mirë. Po t'besoj. Mendoj se për rolin që më duhet për balet njëri, nga gjitha vajzat, Marisi është më afër për fytyrimin tim. Keni ndonjë mendim, jo Kristina? Mua më pëlqen kjo zgjidhje, pse të bëjmë hipokrite? Sepse ajo është vajza ime. Po dhe Anila është shumë e mirë. Në këtë rast të varet nga ju se kujt i përshtatet më tepër ai rol. Vajza, unë i pash dhe më pëlqyre të gjitha. Por, për baletin e ri... Vom në skenë, vazhdo. Mendoj se më afër është Marisi, jo për ndonjë gjë, por është më në karakter dhe mjaft e përshtatshme. Ja që Arti nuk vendos pa karakterin, pa tipin. Dhe tipi është një dhuratë. Që nuk ti në dhuratë! Po këtë që talësh? Unë talë? Unë po përsëris fjalli që tha balet maestri. Se, ty nuk përqeo që e në zjodhi mua? Ja. Po t'ishte për të zjedhër, pa ati është Anila. Linda, po bejt e ti ta mësosh atë. Unë? Atë e mësën dhe maja jote. Ashtu? Pa. Bra.
Zboron lart. Më shpejt. Kujdes, Kisti. Po ti pse nuk punon? Nuk mundem. Gizeli nuk bëhet kështu. Nuk duhet punon. Çfarë ke? Asgjë. Anila. Anila. Unë ty po të prisja. Mua? Pse çuditesh? Më lër të qetë, lutem. Anila, unë duhet bisedoj me ty, prandaj kam dalë këtu sonte. Të lutem dëgjoj. Nuk dua dëgjoj. Anila. Lutem hiq e dorën. Anila, njeriu është i verbër për para. Nuk dua të shikoj. E di, e di. Anila. Anila, unë të dua, ti e di. Nuk dua dëgjoj, nuk dua të të shoh. Anila, më beso. Unë të dua. Më lësho. Anila, unë të dua. Më lësho. Anila. Anila, vatos. Vatos, lëre, çfarë bën? O pi çfarë kemo? Çel pësia. O ikore të thash. Po shoj mordorën. Da. O. Na mund çen. Po ti çfarë kemo? Ti s'ke punë me të, po ti s'far ke, ti nuk ke punë me të po themi, po shë. Shtë vjen, torp shtë vjen, mua më hiqe si angjel nga nga tjetër, bën skandal, faqezi. Përse më shanë? Përse s'më pyet njerë pëse uzure? Uzure sepse të pëlqenë, zirë. Po jo, mor babi, unë brojt Anilën.